Drejtoria e ndihmës juridike Falas, në bashkëpunim me përfaqësuesit e instancës Avokati të Popullit, zhvillua një takim ku në fokus ishin kategoria vulnerable e personave me aftësi të kufizuar. Në takimin organizuar ishin një përfaqësi e këtij target grupi, ku këta të fundit u njohën me procedurat e marrjes së asistencës juridike për çështje të ndryshme. Lidhur me impaktin e këtyre asistimeve është prononcuar juristja Claudia Veizi. Ligji 111/2017 për ndihmën juridike të garantuar nga shteti dhe në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë dhe Drejtorinë e Ndihmës Juridike Falas organizon aktivitet ndërgjegjësues për persona të cilët përfitojnë nga pagesa për aftësinë e kufizuar. Do me thënë, persona të cilët janë me aftësi të kufizuar marrin informacionin e duhur mbi përfitimin e ndihmës juridike Falas. Çfarë do të thotë ndihmë juridike Falas? Do të thotë marrja e informacioneve nga administrata shtetërore apo zgjidhja e problemeve të tyre në rastin të cilat ata kanë ankesa apo nuk kanë të zgjidhur problemet nga administratat apo në fushat të tjera të ndryshme civile, administrative, penale. Personat me aftësi të kufizuar kanë përfituar shërbim ligjor Falas nga qendra shërbim të ndihmës juridike parësore Gjirokastër, duke njohur pensionet e invaliditetit apo rikomisionimet pranë KMCAP-ve. Kemi kryer aplikime për rikomisionim. Përfaqësuesja e zyrës Avokatit të Popullit, Violeta Kolo, është prehu për rëndësinë që kjo shtresë duhet të ketë nga instancat përkatëse. Institucioni Avokatit të Popullit e mbron të drejtat e personave me aftësi të kufizuara. Biles vitin e kaluar kemi bërë një monitorim në të tëra qendrat institucione shtetërore për rampat që duhet të kenë institucionet për invalidët. Dhe kemi dërguar të avokati me foto dhe institucione avokatit popullit bën rekomandimet e duhura tek institucionet përkatëse.